Bashkia e Tiranës, ndërsa ka ushtruar kontrolle të rrepta në tregun e ish uzinës Dinamo, ka paralajmëruar marketet dhe supermarketet e kryeqytetit se do të ndërmarrë edhe ndaj tyre një kontroll për abuzimin ndaj çmimeve. Deri tani ne jemi fokusuar kryesisht në tregjet e shumicës për ta ndaluar problemin që në burim. Por nga dita e sotme dhe ditët në vazhdim, neve do të kemi në monitorim edhe tregjet e vogla të minibashkive të kryeqytetit. Shikojmë një tendencë të lehtë të rritjes së çmimit në një produkt të ardhur kohët e fundit apo produkt të ri. Neve paralajmërojmë subjektet që fusin këto produkte, të një cilësie ndoshta edhe më të lartë, por që në mënyrë të drejtë për drejtë do të jenë subjekt i rivlerësimit tatimor për muajt e ardhshëm, ndaj të bëjnë kujdes me rritjen e këtyre çmimeve. Gjatë kontrollit të ushtruar nuk kanë munguar edhe ankesat e tregtarëve, cilët pretendojnë se kanë aplikuar rregullat e vendosura nga bashkia. Gjithë Tirana këtu ke uzina Dinamo. Po natyrisht në referencën e kemi këtu për të bërë krahasimin pastaj se sa rritet atje dhe për parë sa është abuzimi. Në qoftë se patatja këtu është 400 dhe ta marrësh në lagje me 800 lekë është. Ja shiko për shembull patata e Didiatës. Ishte shumë e mirë, 450 lekë. Prodhimi i vendit. Të gjithë tregtarëve u është kërkuar nga bashkia afishimit çmimit të mallit që ata shesin. Në rast se kjo nuk ndodh, penalitetet janë me sekuestrim të mallit. Autoritetet e bashkisë konfirmojnë se kontrollet do të vazhdojnë deri më 31 dhjetor.